Përshëndetje për këtë juve, sot është dita me vo vlog, se kam edhe loj, sot do na me lujt me kozhufin, kena lojnë që erë, do me thonë këtu në Shkup, do na mu vo gati kada kada në unis për në salë me shku, këtu e kam vlogin tem, lujt për se go, është bot. Hamar sa e më thonë që mu dhe me fitu, mu kështë kena lujt asë njerë, kena me lujt, ta shumë kështë ka me fitu. Tirë, normal që me fitaj, po ndoshta janë shrej pak se është vogël. Se është maj vogëli në familje. Okej, po u ko, shkëm më bo gati edhe më njësë për në salë. Ikë. U bo në edhe gati, këtoj. Mocën. Maco, fakt nuk o mocë kjo, është automani qarë se kitë në përkjera edhe bot vira. Maco, e cëtu. Thuj me bo subscribe. Ti me bo subscribe kanalin. Lodë shkën ta më. Ma co, shifmi më zbën potere. Hajde. Unisa. Sot ko ka dishka shumë ftoft. Adho unë jam një person që se kom që ftoftin. Ngri kejt kurak ta më. Me mujt kisha jetu veç në verë. Hic kisha hi në dimur. Po që ka me bo se ka dhe dimur. Jam të ngu muzik. Se kësa erë para lojës ngu muzik. Kisha më motivuve. Ma shumë, për ato që thojnë Gazibaba është si katon, shumë gabi me keni. Gazibaba vështë në tre që fija të reja, ka më buë si Parisi, për shkumë shko. Sa për informata vlejnë ala ajo që nëse vë një subscribe kanalin, kena mi omarë me lujtë me neve në studio loja. Ta që jam këtu në qajrë. Në të pak të grafitit. Shfercerat. Respekt për kitë. Shfercerat. Janë grupë shumë e fortë, seriosisht. Jo pëse i kam shokë shumë i cëmë përpëtime. Po s'ka kushin alë, alë. Eqë. Fru ka dalë të sala. Loja e sot shme është pak e fështirë për më fitu. Dutë me edhe ma shumë se maksimum. Jo në 100% pa 20.000% dutë me edhe ma fitu. Nëse do në fati fitomi. Që, ta dhe këtë djemë këtu. A keni me dojnë vlog të une? Pa? A keni me dojnë vlog? Pa. Që, këtë kam loqë. Ta dhe këtë gjallë që këtë kam loqë. A ka loj? Pa. A ka loj, a pa. E po pëse më thuku i të njësë? Shifme. Hajde. Këtë e ndjem që shtroj njoni futbol, njoni basket. Jem ndjem shumë të mirë. U afrum të sala. Që t'i e pishof edhe referat. Me referat sa erë këmë pos problem se hiq nuk referojnë që shkom qef. Shkam e vërë. Dhe të mi respektu vizorit. Shumë i zapi uve se din ku a sala, më kini vetë një qenerë ku a sala. Që sala kjo? Do me thonë, mas ambulon të së qajirit, me njerë është sala. Shka ban të rstejme, e ka emi. Shkupi... Bankoma! Bankomat! Sto e kam shkafin. Kujlo. Pesha të senet. Këto e kam edhe blesin. I kam patikat. Evnova mbrojsin se jam operu, do pjumove e dini, do pjumove se dini, për atë që se din, me jam përkujtu.
pot edhe vet. Tash pa tjetër du të me lidh me mbrojtse. Tash mi vesh patikat edhe kalak me nalë me një lojë. Unë jam gati. Edhe tash du të me një lojë. Shif me mas lojës. Fatkesi shlojnë e hupën, po s'ka qka me bo, sport jo kjo. Në herë kemi hupë, në herë kemi fitu. Plus edhe ekipa kundrështarë ishin përgatit shumë mirë. I përgëzoj edhe ato. S'po di shka me thamë, se pak jam me moral të traumë. Kështu po nëse herë, nëse cilës lojë kur hupi, dhe që ishim bje disponimi, më hupët disponimi. Po, s'kam qka me bo, duhet me gjithë motiv me ngrit vetën edhe më smelon me ra, se sportistat e më dhe i kështu e bëjnë se erë. Nuk duhet më nërë këtu, duhet vazhdimisht me punu, me ushtru, sa ma fort që me arritë suksesit. Edhe pse po ta qef shumë, zot me fitu, nuk mujtë më jadal. S'kam qka me bo, ikim shpe. Dhe automani qari këtu dhe iki. Aco, qka mund të ati? O, automani qari, ec këtu, ec këtu. Ha, bellot që këm tavë më këtë. Mëse nërkera, o, pëdol. Se për liesh. Hajde të shpia. Oke, okay, rëtëm edhe shpi. E patë edhe vetë keni ditë të lotë shme për mu. Po, s'kam qka me bo. Kështu e kam rutinën për ditë stërvitje me sene, jam edhe i mësu. E ta shërë edhe në shpe pak, po du me lujtë Fortnite. Po mos e ra fjallat e Fortnite, mune me mbo ADD këto. Ju pranoj juve edhe lujna duo ose squad, që është kini qef. Pra, për fund mos harroni me bo subscribe kanalin, nëse do një martë këto tone, me lujtë. Këtu bashk, do me thonë. Dhe për fund është me thonë, falenderit ju e krejt dhe për përkrojnë, ju e dene që ne e kena qelë kanalin YouTube 3, edhe është pak pështirë prej fillem me janisë, po me përkrojnë ju e kena mi adalë, jam i sigurët 100%, edhe për 2000 ju falem dhe rrush shumë, edhe për deri sa ju jeni me neve, ne kena me vazhdu me bo videoklipa për juve, do me thonë me ju arë këtu e sa do pak me ju bo me kesh se që ajo është motoja jonë, do me thonë me ju po sa ma shumë të kesh, kështu që edhe njerë mos haroni me bo subscribe kanalin nëse do një me po sa ma shumë video prej neve, do me thonë prej mu një metit edhe bulli që sot si kam këtu zdi shka janë të bo ato mdoket ma vonë kanë me shku me lujt Sony, kështu që nëse shkoj me lujt ka me bo vlogin apet të lujtë Sony, se ato të ditë kanë hiti që kanë një nati, njoni pa thot jonë lujtë ma mirë, tjetër se pa thot jonë lujtë ma mirë, e nësë shkojmë avon, pa tjetër që kini me po edhe vlogin të lujtë Sony, do me thonë. Falim dhe shumë shimi.